Qëndrimi qeverisë është që bisedimet zhvillohen me Serbinë, duke pas parasysh faktin se Kosova është shteti pavarur. Në kufijtë e vetë me vitin 2008 ka shpallë pavarësinë e saj. Kosova ka kushtetutën e vetë dhe kjo nuk mund të kursesit të lëndohet. Dhe duke pas parasysh këto fakte, me Serbët do të bisedojmë. Grupi për dialog që është propozuar nga qeveria do të kalon sot edhe në votim parlamentin e Kosovës dhe do të ketë legitimitet plot që të shkon në Bruxelles dhe dialogon me Serbët. Opozita ka drejtën e vetë, bojkotoj. Unë do doja shumë që opozita të jetë pjesë e grupit dialogus. Për opozitën ne kemi ndarë vendet për dialog, ata mundin me i plotësu ato, dhe asgjë tjetër ne nuk mundim të aplikojmë asnjë force që ata të rinë këtu në salën e parlamentit ose të votojnë. Qëndrimi qeverisë është i qartë se ky grup që dialogon me serbët nuk ka kompetenca që të fletë për ndryshimin e kufive, gjithsesi për ndryshimin e territoreve. Unë nuk besoj se edhe presidenti i Republikës ka thënë definitivisht se duhet të ketë ndrim territorësh apo ndarjet Kosovës.